Lutja e ditës së 24. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka fihi ma yurdi وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك يا Zoti im, vetëm ty të kërkoj në këtë muaj atë çka të kënaq ty. Kërkoj mbrojtje me ty prej gjërave që të shqetësojnë ty. Të kërkoj ty në këtë muaj mbarësi që të jem i bindur ndaj teje dhe të mos kundërshtoj ty. O më bujari për lutësit,